shqiptare kam pakëzu vetë vetën dhe për fatin tim keq, vajza më ka tregu se ka vendos me vendos shami. Ja, do ekstremista islamik, për mua shamia është veç një lecë e arabëve dhe unë kam që kulturën e arabëve në shtëpitë ime nuk mundesh me prezentu. Me vendosin shamis o sheja që ajo i është nënshtruar presionit të natyrave të ndryshme. Ne jam Ahmet Musa i vjetër, tash shqiptar shaljani, edhe jam shaljan nga fshati Bajgor. Emrin që e kom bart deri në këtë moshë ka qenë një emër që i huaj për mua dhe me një farë mënyrë nuk e kom bajt lehtë. Dhe kom menduar që është një zgjidhje shumë e lehtë me e vetë pakëzua. Artësioni ndjehna, jo më ndjehet gjithmonë shqiptar, edhe pikërisht e kom marrë nga ky prizëm e kom marrë emrin shqiptar, e kom pakëzu vetë vetën, edhe për më kriju pastaj një përzierje të e kom ndrua edhe mbi emrin nga regioni nga unë e vej. Jam shqiptar shaljan. Në kom folë për rastin e vajzës sime, bijes sime, e cila është e martuar 10 vite, dhe për fatin tim keq, ajo ka që unë shlidhë, është martuar me një djalë nga Kosova, i cili që në fillim e kom rejtë që nuk ka në i farë etike as kombëtare, as njerëzore, as edukat, dhe se ka pas probleme drejt për drejt, ka provuar me imponue, ka përdorë psikologjike ndaj vajzës, po edhe fizike, disa herë, e ka përsërit, me atë punë o marë pastaj policia shtetit në vend rezident, e kanë larguar edhe ajo është vendos të do lidhjet vetë familjar, do ekstremista islamik, e vetë është i tillë, dhe pastaj unë kom qenë këndej, nuk e di, jënë bashkuar, nuk e di çfarë ka ndodhur dhe çfarë forme, dhe prash se boni, domethënë para një kohë, një muaj ditë, vajza më ka tregu se ka vendos me vendos shami. Në kohën kur unë e kom ditë, edhe i kom treguar, e i kom thonë që unë këtë gjë nuk e pranoj, si prind, sepse për mua shamia është veç një leckë e arabëve, e cila nuk kupton asgjë përveç se një duk dhe një traditë e huaj për shqiptarët. Dhe ajo s'ka të bëj për mendimin tim as fare me bindjet fetare, është thjesht një duk e të huajve, e huaj për neve. Dhe se vetë fakti vendosja shamis nën kupton që ajo duhet cilët edhe sipas asaj kulture që ajo po do më prezantuar. Dhe unë kam thënë kulturën e arabëve në shtëpitë ime nuk mundesh me prezantuar. Domethënë ti duhet mos sjellësh si shqiptare. Sepse baba e nëna e shqiptar, unë jam shqiptar, unë kam qenë mësimdhënës, tanë jetën kom munduar përveç detyrës që kam pas si mësimdhënës, edhe për nxënësit e mi me u treguar se ata duhet me mbet shqiptar, duhet me mbet vetvetja. Pavarësisht besimet, orientimet fetare janë të lira dhe është çështje private. Por me sjellje, me duke e me zakone, me mi të dërsua, ato nuk ja lej as vetit, as fëmijët, as kujt tjetër. Sepse unë jam zë shtëpie, në shtëpitë ime, domethënë, e ka pas shumë të qartë, nuk mundet me ardhë në ato lyra. Kështu që këtë kjo është. Domethënë, nuk normalisht kjo është ma shumë e dhimbshme për prindin se sa ndoshta edhe për vajzën. Por e ka bërë në mënyrë të njanshme, nuk e di domethënë çfarë presioni ka pas. E kuptoj që me siguri nuk është çështje e lirë kjo. Me vendosin shamis o sheja që ajo i është nënshtruar presionit të natyrave të ndryshme. Dhe e ka humb lirinë. Une, si prind, do bëj gjithçka që bijes time m'ja kthye lirinë,
mja kthye dinitetin njerëzor kombëtar. Nuk nona. Ati ish dhëndrit tem, sa më nuk e quaj dhëndër, po ja them publikisht, le të mendon mirë me bien e kujt e ka keshpërdor dhe i ka bo presion, sepse unë këtë nuk ja lejoj.